Este, janë kaluar limitet, e asaj po them se lutjet e gjithë njerëzimit, gjithë botën, për të shpëtuar një jetë njeriu, them se është një nga mekanizmat që mund të ketë ndikuar. Dhe dyta është që jeta dhe Zoti na i ka dhuruar jetë shkurtër, nuk bëhet, kështu që është edhe kjo. Pastaj janë edhe momente të tilla që ndoshta kanë një lloj hapësire aty ku ka ngelur dhe ka pasur mundësinë të paktën për të pirë ujë. Se me ujë jeton, mund të jetohet. Kështu që është, janë emocione shumë të mëdha, shumë të fuqishme që mbas kësaj kohe ne po e ndjekim merr mbas here këtë pjesë të kësaj të ecurin si po vazhdon pasi dëshpërimi jonë është akoma në po e përjetoj me vëzërtan turq duke qenë atje. Shanset është me janë thuaj se zero, në shumë zona po, ma di kanë ndaluar fare kërkimet për shpëtimin. Po, tem, dy zona janë me atë çfarë kam që po vazhdohet, por me pashpresë, si thua.